Një lëkundje me magnitud 4 ball të shkallës Richter është raportuar ditën e djeshme në qytetin e Elbasanit dhe disa qytete të tjera të vendit. Mësohet se thellësia e valve ka qenë 10 km, ndërsa epiqendra e Tërmetit ka qenë 23 km në juglindje të Tiranës. Për fat të mirë nuk raportohen dëme materiale apo në njerëz, por post disa problemeve të vogla. Shqipëria evidentohet në të dhënat e qendrës sismologjike si një zonë prekur shpesh. Nga tërmetet u fuqishëm kur rasti më I fundit I shkatërimeve në mas ishte tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, me qëndër në Shqipërin veri përëndimore me magnitud 6.4 balli shkallës Richter, ku humbën jetën 51 persona. Por për gjatë viteve, Shqipëria ka shënuar fatalitete edhe më të mëdha si pasojë e tërmeteve, ndërkohë që po mëngjesin e kësaj të diele, Greqia është tronditur nga një tërmet me magnitud 5.1 balli shkallës Richter. Tërmeti e goditi gjirin e Korinthit, në qendër të vendit dhe nuk ka patur raporte për dëme apo të lënduar, kanë thënë autoritetet. Ballkani Perëndimor ka përjetuar ndër vite tërmete shkatrimtarë që kanë rezultuar në humbjen e qindra jetëve, apo edhe dëme të mëdha materiale.